Njëra më e bukur se tjetra, mirëmbrëma goca, si quheni dhe nga vini? Mirëmbrëma, Ema. Kloe. Mashallah si kuklla. Zemër, tema e natës për sonte është nëse ju doni ta shkëpusni një marrëdhënie, si veproni? E tradhtoj direkt. Mirë e bën. Gjithashtu, Çfarë direkt prisni nga atje. ky dhjetor magjik, zemër? Shumë lek, lek. Inshallah. A jeni në një marrëdhënie, zemër? Jo, Po jemi në kërkim të një sponsori të fuqishëm. Inshallah të gjeni në një që t'ju peshoj jo gocë, në një me lek. Po, o zemër. po, normal ashtu. Ku jam bo, bëj, nuk ka më bosa baba. Nuk ka, kanë ikur. O gjithë në burg, o jashtë shtetit, o janë feju, janë martu. Falemderit zemër, t'ja kaloni buk goca kuklla yje. Faleminderit, falit, inshallah gjeni një bos t'ju peshoj, o zemër. Respekte, hapni syt, mos u lidhni me çunat vegjël e barbona. Faleminderit nga zemra, goca yje, njëra më e bukur se tjetra. Inshallah gjeni një bos që t'i peshoj e t'i vlerësoj. Pse Një jo, makinë inshallah, tjetër, u jo. gjetën këto çunat e bjerë numrin, i thaj, hajt inshallah. Jo, jo, po shkon bej numrat, inshallah. Inshallah të gjej një bob që t'i peshoj e t'i vlerësoj, o zemër, sepse kjo jetesë po është shumë e shtrenjtë. Unë uroj që ai që po shkëmben numrin nuk është tu e pa gruja ose e fejumja se i duket makina. Shtyhuni djema, djema, shtyhuni nga fokusi.